Autorja Aida Myteberi ka promovuar në Korçë 2 librat e saj të parë me poezi të titulluar Në gjurmët e jetës dhe Pesha e kujtimeve. Autorja korçare, e cila jeton në Francë, nuk ka mundur të jetë e pranishme në këtë aktivitet, por ka përshëndetur nëpërmjet telefonit. Ka qenë klubi i shkrimtarëve Bota e Re në Korçë, i cili ka bërë të mundur promovimin e librit në një atmosferë të ngrohtë me dashamirës të poezisë. Në emër të klubit të shkrimtarëve Bota e Re, ne sot sollëm 2 trëndafila. Këto poezit flasin përgjithsisht për jetën, për luftën që bëhet brenda jetës, brenda shpirtit. Këto flasin për mallin e madh që ka njeriu kur ndodhet jashtë atë dheu. Këto janë 2 librat e parë të autores, po përgatitet për librin e tretë. Në të dyja botimet, autorja sjell një përzierje emocionesh, realiteti, ëndrash, copëza nga jeta personale dhe një miks ndjenjash, të cilat lexuesi nuk duhet të humbas mundësinë për t'i shijuar.